Kim bllokun e lajmeve të ditës. Me ceremonisë zyrtare është pritur presidenti Avjosa Osmani nga guvernatorja e Iowa's Kim Reynolds. Ajo tha se partneriteti mes këtyre dy vendeve është pasqyrim e vërtet i lidhjeve të veçanta mes Kosovës dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. E para e vendit shtoi se SBA-t qëndruan gjithmonë me Kosovën edhe në orët më të errëta për vendin. Ndërkaq guvernatorja e Iowa's tha se këtë lidhje Kosova po e ndihmon në ruajtjen e stabilitetit të rajonit dhe duke mbrojtur pavarësinë e saj. Në vizitën e saj zyrtare në Iowa të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, presidenti Avjosa Osmani tha se po ndihet si në shtëpinë e saj. Guvernatorja e Iowa's Kim Reynolds deklaroi se lidhja mes Kosovës e Shteteve të Bashkuara të Amerikës është ndërtuar në themel nga partneriteti më i lartë mes Gardës Kombëtare dhe Forcave të Sigurisë së Kosovës. Partneriteti unik si motor ndërmjet Kosovës dhe Iowa's është pasqyrimi më i vërtet i lidhjeve të veçanta ndërmjet Kosovës dhe Shteteve të Bashkuara. Këtë keni dëshmuar edhe vet kur e keni vizituar Kosovën, por dijeni se populli i Republikës së Kosovës gjithmonë do të mbajë vlerësimin dhe admirimin më të thellë për SBA-n. Ju qëndruat me ne në orët më të errëta kur kishim nevojë për një shpëtimtar. Ju na shpëtuat jetën dhe jo vetëm kaq. Ju ecët me ne në çdo hap të rrugës në ditët e mira dhe në ditët e këqija, në ditët e errëta dhe gjithashtu në ditët kur ne festonim sukseset tona. Shtetet e Bashkuara ishin gjithmonë ne, dhe veçanërisht Iowa ishte gjithmonë me ne. Lidhja jonë është ndërtuar që në themel nga partneriteti më i lartë i sukses shumë i sigurisë ndërmjet Gardës Kombëtare të Shtetit dhe Forcave të Sigurisë së Kosovës, i cili vazhdon të thellohet edhe sot e kësaj dite. Në fakt, unë mendoj se Iowa Kosova është partneri vetëm civil shtet motër dhe partneri partneritetit shtetëror ushtarak. Një shembull i dukshëm i atij partneritetit ishte në vitin 2021, kur mora pjesë në një mbledhje zyrtare për ushtarët tanë të dislokuar në një mision shumë të madh, ku ata shërbyen me ushtar kosovar për të ndihmuar në ofrimin e sigurisë. Me pak fjalë 25 vjet pasi mori për herë të parë mbrojtje nga NATO, Kosova po e shpaguan atë duke vepruar si kundërpesh ndaj ndikimit të Rusisë dhe duke ndihmuar në ruajtjen e stabilitetit të rajonit, duke mbrojtur pavarësinë e saj. Kryetari të Kuvendit të Kosovës Glauk Kunjufca është përshkruar vepra penale pengimi personave zyrtar në gjykimin e hedhjes së gazit lotësjellës në Kuvend. Në akt akuzë thuhet se në seancën e Kuvendit të Kosovës të datës 10 gusht të vitit 2016. Në dhomat e specializuara të Kosovës në Hagë ka përfunduar dëshminë e tij treditori dëshmitari Mark Shala në qeshin gjyqësore ndaj Peter Shalës. Gjatë kësaj seance pyetjet ndaj dëshmitarit i ka parashtruar trupi gjykues. Mirë po në pyetje janë ndërlidhur edhe avokati mbrojtës i Pjetër Shales, avokati Mohamed Hedi Auni, dhe prokurorja zyrës të prokurorit të specializuar, Gaja Pergolo. Pyetja avokatit Auni kishte të bëj me uniformat të cilat janë përdorur gjatë luftës nga pjestarët e UÇK-s. Ju na tha që uniformat ishin rastësore, varet ku gjendeshin. Me sa dini ju, a është bërë përpjekje nga ndonjë sektor që të përpiqeshin të dalloshin nga sektori tjetër përmes uniformave? Pyeti avokati Hedi Auni. Ndërsa dëshmitari Shala tha se nuk ka pasur tentim që të bëjnë dallime, raporton Betimi për Drejtësi. Kryetaria e trupit gjykues njoftoi se seanca e radhës në çështjen ndaj Pjetër Shales pritet që të mbahet më 20 nëntor. Kritika ambasadori gjerman në Kosovë gjën rrotë drejtuar e pozitës për mësmiratimin e marveshës nërkomtore, po konsiderohet si e një anshme nga deputeti i Partis Demokratike të Kosovës, Mërgim Lushtoku. Ajo shprej habitur se përse kritikat në gjashme nuk po drejtojnë edhe opozitës, te i sashtat se pavarësisht miratimin të disa marveshjeve nga opozita, ato nuk janë implementuar. Në një postim në rjetin Social X, Rode ka shkruar se mësmiratimin e marveshjeve nërkomtore po vje në rezik projektet të mëdho energetike e bujqësore. Në një intervist për Kosova Press, Lushtoku thot si mbi 100 milion euro që janë në marrëveshje ndërkombëtare të cilat janë aprovuar me shumicë parlamentare dhe nga i vetë si opozitë, derisa potencion se të njëjtat nuk po implementohen dhe që nuk po gjejnë zbatim. Është mirë që ambasadori ka bënë një kritikë, sepse ndonjëherë na kanë munguar, po për çudi këto kritika janë vetëm për opozitën, nuk janë për pozitën, gjë që më bën të habitem më shumë. Pse më bën të habitem? Ne dim shumë marrëveshje ndërkombëtare që kemi votuar si opozitë,
pavarësisht aja në kanë dhenë meritin apo jo, nuk janë implementuar dhe nuk po implementuar. Janë bitë 100 milion euro që realisht janë në marveshën ndërkumtare, që janë aprovuar me shumicë parlamentare edhe nga ne si dhe pëtet të opozites, dhe që nuk po implementuar. Janë të ngatë dhe realisht nuk po gjenë zbatim. Kritika të ngjajshme çdo është të jepen edhe qeverisë dhe pozitës në përgjithësi. Policia Kosovës ka sekuestruar të martën e mbrëmje 182 kg marihuane në vlerë 400 euro në zonën kufitore Kosovë-Serbinë lindje. Në veturën e kontrolluar u që sasia marihuanës që dyshohet se po transportohej nga Kosova për në Serbi. Me këtë rast, policia ka arrestuar dy shtetas kosovar, YH 25 vjeç dhe DH 33 vjeç. Me datën 24 tetor 2023 rreth orës 21:35, pas informacioneve të shkëmbyer nga njësia Task Force-së së policisë kufitore lindje me drejtorin për hetimin e trafikimit me narkotik në zonën kufitore Kosovë-Serbi, është ndaluar vetura e dyshuar me targa vendore, cila pas kontrollimit nga njësitë policore tek e njëjtë është jetër sasi e dyshuar narkotikeve të llojit marihuane, sasi për 182 kg, ku vlera saj në treg dyshohet tjetër rreth 400.000 euro, thuhet në njoftimin e policisë. Ndërkohë, prokuroria themelore e Gjilanit ka kërkuar paraburgim ndaj të dyshuarve për veprën penale blerja, posedimi, shprehtore dhe shitja pa autorizuar narkotikëve, substance psikotrope dhe analoge. Ministria e Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë përmes Agjencisë për Investime dhe Përkrahjen e Ndërmarrjeve në Kosovë ka filluar zbatimin e politikës industriale sipas analizës së performancës industriale dhe studimeve të sinqirëve të vlerës për zhvillimin industrial, duke mbështetur bizneset për certifikimin e produkteve që kanë për qëllim eksportin përmes skemës financiare të granteve. Në komunikat thuhet se në fazën e parë të kësaj skeme përfituan qesë 10 biznese, derisa vlera e granteve të dhënë është 400.000 euro. Nga marrëveshjet e nënshkruara përmes kësaj skeme, biznesi do të përfitojë me njëherë 80% të mjeteve, derisa pjesa tjetër për 20% do të realizohet atëherë kur bizneset të përfundojnë procesin e certifikimit të produkteve për eksport, thuhet në komunikat.